Agjencia e Medjave miratoi metodologjinë me të cilën gjatë fushatës zgjedhore do të ndjekë nëse mediat informojnë në mënyrë të balancuar. Kjo nuk do të vlej për portalet, pasi si që informojnë drejtori Zoran Trajçevski. Për këtë duhet të ndryshojnë ligjet, edhe pse agjencia ka dorëzuar kërkesë për këtë, deri më tani kjo nuk është bërë. Agjencia në 30 ditët e para çdo 10 ditë do të informojë për punën e mediave dhe nëse në ato 10 ditë konstatohet se ndonjë medium 10 herë bën prezantim mediatik në favor të pushtetit, do të ketë gjoba. Pas këtyre 30 ditëve gjoba do të shqiptohen nëse bëhen 5 gabime, jo 10 si më parë. Sa i përket informimit për aktivitetet e presidentit të shtetit, koha për këtë nuk do të matet, përveç nëse deklarata e tij nuk është në favor të ndonjë partie të caktuar politike. Në mënyrë shtesë për prezantim mediatik të bardhëve të funksioneve në pushtet, nëse mediumi u kushton atyre 12 minuta, përfshirë këtu edhe pjesën e prezantimit si parti politike, atëherë 6 minuta do duhet të ndahen për opozitën.